Policia Zvicrës sekuestron 8 makina bënin një zhurëm të madhe në qytet. Policia Zvicrane ka ndaluar 8 makina në qytetin e Thunit. Pashtu shoferët e makinave janë ftuar nga policia në Zvicër për intervistim. Arsyeja ndalimit të këtyre makinave është sepse ato bënin zhurmën më të madhe në qytet. Automjetet janë dërguar në qendrën e inspektimit të trafikut ku do të kontrollohen teknikisht. Ndaj drejtuesve të makinave pritet të ngrihet akuzë për shkaktimin e panevojshëm të zhurmës dhe për shkeljen e aktit të trafikut rrugor.